Gjërisha, ka lëvizje? Po së është e përdojë më masajrë... Ju përshëndes atëherë, momentalisht në ndodhemi për bal banesës ish kryeministrit Sali Berisha, ndërkohë që ai jemi njoftuar se nuk ka dal nga banesa e tij, ndërsa momentalisht situata këtu është e qetë. Ndërkohë Berisha ditën e sotme ku gjykata e posaçme pritet të marrë edhe vendimin për sa i përket kërkesës së SPAK për zvendësimin e masës së sigurisë nga ajo e detyrimit të paraqitjes në arrest shtëpie, Berisha ka zgjedhur që të mos shkojë as në Seli për këtë vendim ta pres pikërisht në banesën e tij. Në rast se gjykata e posaçme do të marrë edhe një vendim për sa i përket pra zvendësimit dhe pranimit të kërkesës së prokurorisë së posaçme, ku detyrimisht pra do të zvendësohet edhe kjo masë në arrest shtëpie, sigurisht edhe me mbikëqyrje policore, pikërisht si duket Berisha do ta pres në banesën e tij dhe do të jetë prokuroria e posaçme që me vendimin e gjykatës, por edhe me oficerët e policisë të paraqiten në banesën e Berishës për t'i komunikuar dhe të bërë ekzekutimin pra vendimit të gjykatës së posaçme për sa i përket edhe ndryshimit të masës së sigurisë, siç është ajo e arrestit në shtëpi. Pra vendimi sapo ta marr gjykata do të hyjë në fuqi më një herë dhe do t'i komunikohet zotit Berisha pikërisht në banesën e tij, ku më pas nuk do të lejohet që të ketë asnjë komunikim me personat jashtë vetë. Të falenderoj për gjithë raportimin e drejtpërdrejtë, do jemi së bashku nëse do të ketë të tjera zhvillime.